Qenë impresionuar nga njoja personale pothuajse e shumë ukinakëve, duke mos i ditur që ata ishin ukinak, por duke i konsideruar si fytetarë të vjetër të Durrësit, sepse edhe unë kam lindur dhe jam rritur në Durrës dhe kam patur kontakte me shumë nga ata. Unë do me përmend ukinak të cilët erdhen në Durrës si familjarë, durrësakët i pritën se kishim shumë gjërat përbashkëta. Në bashkote feja, në bashkote sjellja, në bashkote ajo qytetërimi, si Ulqini, si Durrësi ishin gati një lloj, pavarësisht se Durrësi kishte më shumë lidhje me botën e jashtme nëpërmjet portit të Durrësit, kurse Ulqini kishte lidhje me botën e jashtme nëpërmjet kapitenave të saj, barkave të saj. Tregtia nuk bësh në Ulqin, bësh në Durrës më shumë se sa në çdo krahin të Shqipërisë. Ulqinak burrës pak. Po pse mos më thon burrës pak? Tamon e drejt burrës pak. Ti e ndev vajzën këti. Le babë nën vajzë për burrin. Burri ri javë në det, një javë në tokë, tre mujë në det. Po për që shka e ke burri? Pra na që... Për këte e ka të në urqinak burrës, e urqinak janë burrë, janë trima, janë njës nërshëm. Po ka dhe asë delin gjitë, si që vend. Ka, ku da? Gjithmonë matrikull e kam pash edhe kam ujtë, i e mund qinak. Bile kam bo fjallë, herën kapitinerin e portit, që kem të mund. A kam u shi, thash ma bobu në klapa, jem kalali. A nuk vejrë të janë. Mas më kërkot edhe kapitinerin e portit. Ma bëni thash në klapa kalali. Po ke nuk mjaftan thash e mund qinak? Po mjaftan i thash pa kam qef me më thënë kalali. Ja thë këtë nuk më të bëjnë. A la e kam matrikull dhe në shpi, e rrujë që gjënë më shtajtë. Me të se një disha ka kënë që i e po që dhe e kështëra. Te dugaj te reja në rima gazë djetë. Te dugaj te reja nërë magazet vjetër, djali si Sulejmani, se bani nana tjetër, djali si Sulejmani, se bani nana tjetër. Babës i thash njerë, për që këni ardhë, si rrët në uqinë. Nuk donim të ishim në sundimin më lezës, sepse thë të doqin nga vishin në fesin tonë thë dhe emblemen e malit zi. Këtë sa rëkurë dhe më rënkjetit mishtë, me qenë ato aj adhëtarë, dhe neve imi këtu dhe nuk bëjmë aj shumë, është gjunafë. Më të vërtetë është gjunafë, të moshën sytë me latë. Të lesh një nga i të bukri së uqinë, e dërgosh, që dhe për arsye ekonomike, po nuk e nërgu nga arsye, për arsye ekonomike. Të leshin shpi 3-4 në kalam me 7 më dritare, e dhishtu që s'kja si gjo, fillosh për i fillimit, nuk është e letë. Sepse dy anije baba im i kishtë të shikume nga baba i vetë nga Aslani. Kursa i jashtë mytë ndetë ka qenë Gjemali, a i nuk ka qenë, kanë qenë kushri. Pra kanë qenë të birët e kaplanit, kaplanit e Aslani kanë qenë lezar. Kurse Gjemali u mytë në detë, nuk di me që anije të shikëte nuk fjallam të sigurt, por di që taipet e qazimit kanë qenë spedicioner, pronar anijesh, të birë të kaplanit, por që nuk kanë qenë drejtu së anijesh, por u bërë nga pasin një të mutëm dhe të dorëse. Dhe me thanë, logorit ishim me trektarët në fuqishim se ekonomët të tjërë kishim borës. Por me gjate, unë them që kërësore e largimit uqinakve ose familjës babërstim nuk ka qenë anë ekonomike. Se për me nëzirë anën e bukës gojës e nëzishën ato. Ishte vetëm mos ishin në sundimin, më lëzes, mos veshin emblemen,
në fes. E kjo është gjë shumë e bukur, kjo mund krenon. Që babem ka pas parime, ka pas vlera. Të vlera unë jam mundu t'i maj për vetë në tire, por t'i atë në vajzës time. Apo të njërë të tjerë dhe më thanë për vetë shumë. Evidentoja 4 të parat, paktën se që janë kështu të dhënët, është familja e Ahmet Sulejmanit apo Ahmet Kapidanit, është Ulqinaku i parë dhe Kapidani i parë Ulqinak në qytetin e Durrësit. Familja e Ali Aslan Bajramit, ose shtirë është në Durrës i Liti, Ilanit Haji Ymer Bajramit. Mandaj ka qenë Hysen Fani dhe Hajdar Bilali. Këto njifën 4 familjet e parat e rame në Durrës, po kryesisht janë në mas vitit 1900, në 10 vjeçarën e parë të shekullit. Ahmet Sulejman Kapidani, gjyshi im, me origin nga Ulqini. Nga dhënët, thuhet që familja e gjyshit tim ka qenë e para se ndër të para që ka arë në Durrës. Gjyshi ka qenë me profesion detar, që ka të rashiku brez mas brezi nga prindrit dhe stër gjyshit e ti, dhe diku nga viti 898, para viteve 900, ka ardhë për hertë parë në Durrës. Prej Durrësit ka kalu në Shkodër, si shumica ulqinakve që lëvisin nga Shkodër në Durrës, dhe për sëri është vendosë përfundimisht në Durrës. Kur mu mëtë baba në 1937, të djeshë më galan, 37 shka jej, u mëtë baba këtu arpe se të të nërë këtu, se u feson të fesi se të një të flamurit. Mirë po, në Muraja, Selimi, Selim Truma. Mirë po, në bani shpijetje, Af me zogu në lidhe rogë këtu. I papasuna me shumale, kur jam le e ku jam ri, kur fila Dabo, maj me që ne ka shpegut disa herë notat e imigrimin nga Ulqini në Durrës, shkaket edhe rrjedhoja e kësajt historie ose kësajt kësaj jetë. Por ne vazhdimisht kemi qenë në Ulqini. Gjdo, edhe në vitin 37-38 kemi qenë, gjdo vit kemi kalu verën edhe. Bile unë maj menë që kemi qenë edhe në verën e 23-shit dhe një jamë mëse kemi ikë nga Ulqini, është bombardu Ulqini atëherë. Ju se mani me se jeni tri. Po, një gjove që është nga Lazajt. Po, të si në të bombardim, është Lazajt... Pazarit që ka pas mollinin aty. Po. Ashtë vëra Alija më duket, a? Po. Edhe... Alija. Baba Alija. Baba Alija po Alija? Baba Alija. E di që janë vëra në një dy vetë nga bombardimi atëhershëm në Ulqin.
Edhe më thonë dhe baba që unë bashkë me e 2-3 tjerë ulqinat, ikëm prej Shkodre, morim një kamion me buke me sënë, edhe shkum për gjoja me një mu, ose me pas si e kanë halit. Dhe më thonë ka qeni lidhur me ulqinin. Erdhen ca ingjinjer në bashkimi sovjetik, kur kanë pa shpikje që kanë për qëpetit, janë që vitur edhe kanë thanë, këte shpikje nuk ka mundësi ta ketë bokush, jo keni marrë nga jashtë, jo, nuk e ka e për që dhe të lase. Do thanë, ishte mjeshtër për të gjatë, edhe që në Verhoxha e donte, jashtë nase edhe për shdo rast, për shdo hal që kishte që pesullohesh në punë e fabrikët, do qonë dhe qëpetit. Dhe qëmë qëtetit të regulloj, si të mos në Vlorë, për veçoja Vlorës, 8 vjetë paralizu plan. Shkonin e së regullonin, edhe i thot në qënjes, qënë qëtetit, na i ne i krypë punët. Shkon qëtetit, i mbledh punëtorët, edhe i thot, si është puna, në kanë arë 5-6 drejtora, s'kanë bërë gjë. Po si, po ishte, po kry inxinjerin ku e kinë, kry inxinjerin e kanë heqë në puna drejtori, përse, se ka fol italisht. Po pëse si do fliste Shqip? Më tirë një kërë inxinjere, e thrasin nesër i të tajtën. 2 vjetë ka një drejtor në PVC e realizori, e bëri fabrikën si që ka qenë dhe maj mirë. 2 vjetë dhe vëtan drejtor, atje drejtor edhe me ndurës. Një drejtor, vetëm një drejtor u rritë një qytet, kurse ky drejtor në 2 vende, në Vlorë edhe ndurës. Ka qenë mjeshtër, ka qenë eroj punës, deputetë, në stakonovist, novator, njëri që është shmu nga shteti, sepse bënd e punë shumë të dobishme për Shqipërinë. Papa ka pas një motor në qimë, se 2 motor tjera erdhen tu. Nana e Qerem Lazës edhe nana e Enver Peqit. Dia edhe Menja, kurse Laja meti në qimë. Pra në vitin 1932, kur ka ardhë, kur ka atit baba që ka bo planet për me ardhë në Shqipëri, ja kam si qëta gjithmonë edhe me zotin Cano Lazej, banën firë Mobet, edhe për gjithë natën, motre dhe dha, kanë la jeshtekun me lotë, të qa. Aqë shumë janë dashë me njëna tjetër. Një uqin shkoj shpesh. Kam shumë malë për uqinin. Shumë. Sepse, po ashtu edhe baba im, vdiq, papa motën 50 vjeçare. Papa motën. Dhe thanë që nga i vogli dhe deri të i madhe, dhe gjithë shkala, gjithë shoqëria aty, ajo vetëm nën hiri e thirësh, nuk u thirëte me emër tjetër. Ka qenë një punëtore e pashoq, na ka rritë me shumë sakrifica, sepse baba ka qenë gjithmonë detar, dhe ne më shumë jemi rritë me dashurinë e nanës, kur i thojnë. Dhe ajo është përpjek me një dashuritë madhe, me na rritë, edhe me na ushqy djenjën e punës. Plus kësaj, për shembull, u përpjek me gjithat skamin që kishim, u munduan që të edhe të na shkollonin, edhe pse ishim 7 fëmijë, për shembull, se cili kemi marrë shkollën për kace, dhe kemi dalë në jetë tamam të këmbur, kur i thonë, një jetë mesatare, kupton, jo se kemi pretendu të kapim majat, kur i thonë, po jetën normale që mund të bëjë gjithkush. Nana ka pas shumë dashuri për ulqinin jashtë mase dhe këtë e shprejtë sa herë unë bile i kam inqizua sa herë një kaset të vogël ku shprejtë jetën e saj të lorë sepse ajo është rritur jetime e ka marrë daja e ka rritur që 4 vjeqe se e fatën 9 herët prindët edhe ka pas një jetë shumë të vujtur dhe këtë unë ja kam inqizua saj në atë kasetën ku që sa jetë familjë pashku ajo shkoj shumë e përblume me të thëndrejtën sepse ndeti 20 vjetë pa e pa me sy në anën e saj sepse regjimi i tjil ishte atere në atë kohë edhe pse i bëri letrat për tikë
në kohën që e kishte nanën gjallë, nuk arriti dot, ta shohë mbas një viti që ato u plotësun letrat plotësisht, se thjesht për një gabim të vogël atëherë u shikoni këto dokumentacionet, edhe ajo mbeti pa shku dhe nuk e pa nanën, për 40 vjet nuk e pa me sy. Shkoje për Blume, mas 40 vjet kur shkun atje, ato vlezën e saj i kishin i dhanë kujtimet që i kishte lënë amanet e ama, i kishte thënë që kur të vi hyria, këto t'i keni për me, sepse zemra ime është e plasur për atë vajzë. E kishin të kultivuar unë një gjakë kërcinën. Nuk bënd të gjënë tjetër shvitonë më betë. Bërë, kur vinde, mund vinde dikush tjetër. Në shvi, thonë të këtu, pleonë marinarë tjetojnë. Në nuk ishe më betë tjetër shvi, barkën, velin, kalan, jetin e uqinit, kretë, kështu, njënët kretë dhe ne, në kishtë e futë në gjekë dëshëni që nuk mund të hekëshë kur nga ushinë. Ne e futë të dhe në. Ta njetën që kemi jetë. Tash për vetën time, kam punu 25 vjetë në jetë. Edhe me vlanë, dhe ka kënë kapitan vaporit, unë kam kënë kërëmekanik vaporit, gjithuar matrikull, e kam pashë, edhe kam ujtë, i e mund qinatë. Këtë që i këshku, këtë që i gjarë edhe sot që unë rrimë ndurqë, i e më rritë ndurqë, po më shështë se këto kanë lindë këto. Ui, onë kanë lindë që, këto kanë lindë të shkodër. Unë ala thëmë se jemi e banëgjinë. Bile shumë shokë, më thëjë një gjërë shumë. I thëmë një gjërë. Po pojtë të dhe të vjetë ndërëshme. Të vajnë të në shimë. Vashtonë, po pojtë të dhe të vjetë ndërëshme. A jemë ndërëshme? Jo më thëjnë më në përjetë ndërëshme. Po pëse? Pëse a lafë e që më qenë. A i thëmë po më qenë. Këtë e këmë. Nëse thoni ju që, unë fresë më qenë, unë qenë. Edhe axhat, vëllezërit e tij bashkë me fëmijët, duhet të mlidheshin pas orës 12 dhe ta festonin vitin e ri, duke marrë secili nga fëmijët veglën muzikore që dinte ta tibinte, Daja Madhi Kapasaran Fizharmonikës, Daja Sniu, Daja Timi i mandolinës, Gjivati i Fizharmonikës, klarinetës. Dhe më thënë, bëheshe një, mami im, Bicja i ka pasara ndajeres, më thënë, bëheshe një orkester e mirë fill në shpi, dhe gjithë më arrueshe ajo tradita e bukur, e kangve ulqinake, edhe aji mirë pritja. Tjetër mund të kujtoj se krahës nga shuretit dhe gëzimit që kishim në fis, ishe edhe gatimet tradicionale që duheshin ruajtur. Dhe ndër gatimet unë bajë ëmbëlsirën lulleshejk, që është shumë me dashur për ne, ose tavën e peshkut të krapit, që bëheshe veçantë nga, si nga nana ime, si nga nana e saj, Gjyshja, pa logarit traditën e supës që ulqinakët në bahen që bëjnë një supë shumë të mirë. Nana ime gatunte shumë mirë, të shi çdo njeri thot për nanën e vetë kështu, po gatunte me shumë
kujdes, me mënyrë, me kështu, me gjona. Dhe këto ishin ato kërkesat që kishte edhe baba, domethënë dishin me jetu, me hangër mirë, aq sa ishte mundësia në atë kohë, kuptohet. Disa gjithë dhe i përmenim si Turqinit që i nane i kishte qef, Janin, të shi nuk e dije si Shkoda, për Janin e Urqinit, që e bënte, kundër tjera vendosë edhe pistil në langën ose në Janin. Përpeqin që ne diskutojmë, mund në thoni ju se me qa bëhet, unë them me kosë, këtë thënë me qumë është një pjesë. Te spiqen. Te spiqen, e ka pas Marak Nana, nuk e njifte pak të vanë. Te spiqen e kishte për bajrame për këto festa që bëshim për gjësi. Haji Makullen, po, Haji Makullen e ka pas bëhet dhe ishte gjyshe e kishte amërcinin e preferume. Patlixanat e fërgum me kosë. Me hudër me kosë. Nane ime i bonte shpesh. Si thimë pet, me shpend. Pet, me shpend, zinte e shpendin, i merte langën dhe petën e të hedhërat bjurekut që të holla, i përvlante dhe ishte ushimi preferuar dhe imi. Dhe ndërmjet tjerës kishte këto fjalet karakteristikët të kinave. Edhe nana merë dhe gjithmonë me vete, kemi pas shumë dashni, si tush me këto, me laza, dhe me këta gjithë njerëzit të se të shkishin, natërishë të i njëshin ma mirë, ishin të mund jakë, unë kina. Unë kina kanë këte, që shkojnë një me tjetërin, nuk i harrojnë ato kur bënë dasma, nuk i harrojnë kur ka festa fetare, kur vdes në njeni, lidhën tonë ukinakët për ta varos, ku ka dasma, firën edhe e bënë edhe zhurme në mëllë, dhe më dhëmë pritje, për cjellë e kanë të vetën, dinë kënojnë kangë, më shumë se sa dursin, ma kefli, ose jo ma kulturum, po ma kefli për ta bëtë dasmen sa ma të bukur, sa ma. Unë do të përmendja me shumë krenari një faktë. Në historinë qindra vjeqare, të Urqinarëve, të familje e Urqinarëve në Durrës, për shkak të punës dhe kontributit të tyre bënderë, nuk gjenë asë një Urqinarë që tjetë gjykuar, dënuar të këtë vërburg, për shkak të kundravajtjeve administrative, apo tjetë dënuar për shkelje dhe të tim të pronës. Nuk gjenë asë një Urqinarë që të këtë punuar në organet e diktaturës, apo të këtë punuar në organet e drejtësisë. Ato kanë të reguar se janë bije dhe bija të një qytetit e lashtë, të bukur dhe plot traditë. Prandaj dhe sot Urqinarët e Durrësit janë ndër komunitetet më të nderuar, madje mund të them me krenari, që është komuniteti më i nderuar i Durrësit. Nuk mund të flasë për qytetet tjera të Shqipërisë, për vetë faktën sepse dekadat në Breza janë të ndëruar me titullin mirënjohje qytetit për shkak të kontributeve që kanë dhënë për zhvillimin, për parimin e qytetit, jo vetëm në fushët ekonomisë, transportit, arsimit, kulturës, shëndetësisë, shkencës, sportit e tjera, por dhe për vlerat e tyre morale të përfaqësuara qoftë individualisht, qoftë në për familjet e tyre. Put my baby pen and ine my teach me si molanige put my baby pen and ine Moj ti që mje si molanige Ta kam i njofte mojë
Kur qysh se t'ka lind nana në dje Ta kam i njoft e moj bukurine Muj qysh se t'ka lind nana në dje Po Durrësi me Ulqinin ka që e lidhë. Detar që ka... Kombi Shqiptar ka Ulqinak edhe i Mariotës. Durrësak tjere që ka dranë. Durrësak... Ullonjak. Ullonjak nuk janë në ta asoj detarë. Këto janë i Mariotët edhe Ulqinakët. Ku që janë partë, Ulqinakët edhe i Mariotët? Ulqinakët. Gjishi në profesionin e ti si detarë, ka pas edhe anije private. Dy kanë qenë anijet, barka, por anijet më dha për kohën, njëna ka qenë me emrin Anjeza Pema, dhe nuk e di se e ka vënë këtë emrin, ka pas në i mik në i shok nuk e di, me këtë emrin, dhe njëna ka qenë me emrin Posta Shqiptare, që bënë të rrugën Durrës Bari. Baba po ka ponu gjithnjë në det, edhe sigurisht kuptohet parqerimit, por edhe masqerimit. Qishë në anijet tona, grupi anijeve të babes tim bashkë me agjen, kanë qenë janë 7. Unë të mi flotë e vogë detare, tretare. Adem Bleta dhe Asam Bleta kanë punuar për vitet të tëra me varkën e ti të cilët bënin ustimit të ndryshme nga Ulqini në Malë të Zi dhe në Shqipëri. Në një kohë të caktuar, kur anija, kur koha ishte mjaft e keqe, Gjyshi bashkë me dy vëllezrit e ti ishin duke bërë një ustim dhe në këtë Ustim vdiqën dy vëllezrit e tij u mbyt barka, e cil barka i quaj Lulja e Shqipërisë dhe u mbyt në këtë gjatë kësaj rrugës, si gjatë. Gjyshi ka shpëtuar me një mullar të madh, algash ose baris, nuk në të paktën kështu e dim, ndërsa dy vëllezrit e tij vdiqën në këtë tragedi të që ndodhe në Familia ime e ka origjinën nga Halil Veseli, të cilit edhe sot tek kësaj dite në Ulqin, i dedikohet një këngë, dhe në varin e ti, kjo këngë gjendet e shkruar në Shqip dhe në Turqisht. Disa nga vargje që unë po citojan, qohu Halil hetë raft të pika, nuk e ditë këse të vret gjonika, të pak të në gjithë Ulqini mosha, mbi 70 vjeç, janë në një hurit të kësaj këngë. Halili kishte shtëpinë e tij në Ulqin dhe një tjetër në Shkodër. Për shkak të kësaj fatkesie, familja vjen në Shkodër, Gjyshi Beqiri, djali i tij vetë, fillon të punoj, siç ndodh rëndom në gjitha familjet ulqinake në det, dhe detyrohet që të ndryshoj mbiemrin, sepse me mbiemrin e kësaj familje lidhet një histori gjakmarrje. E që mbjemër mund të vinë të tjetër, një person aq shumë ja pasionuar ndaj detit që 12 vjeç e rritur në det përveç se busulla. Ndaj dhe ky është mbjemër që na karakterizon edhe sot e kësaj dite dhe ne e mbajmë me shumë krenari mbjemërin e Gjyshit, Beqirit, dhe e përkujtojmë gjithmonë atë person i cili na bën ta mbajmë gjithmonë kokën lartë dhe sot që jemi mbi 30 vjeç kur themi që jemi niprit dhe mbesat e Beqir busullës. Ne gjithë na nderojnë dhe na respektojnë, sepse me gjithë se ka 30 vjetë që ka vdekur, ka lënë një emër shumë të mirë në Durrës. Për punën e ti të palodhur, për punën e ti vetmohuese, për punën e ti të ndershme, dhe mbi gjitha për karakterin dhe personalitetin e ti aq të rrallë. Ulqini, në rëparë më thotë e baba i fjarturët, nërse të berasë me hynë bunë, gjë e ma bukur në hynë bunë. Edhe pata fati me një e të ka punë kandidetarë, kam qenë mjeshtër për timonat. Edhe hymë në bunë, në tokën asë janë se Jugoslavë dhe tokën shqiptare, gjë e ma bukur që nuk ishte një Ulqini. Vëllajim, rëmet pas, ka që e fmi volë, ka qëku në Ulqin, në 26-ën, ka kalu. Gjyshin, Suleman Ak Bekteshin, ka që një dhe kapitenet matë në zotë në Ulqin edhe në Delmasi kompletë. Gjyshi im është Ali Peku, ka ushtru profesionin detar,
dhe si rjedhoj edhe djemët e ti, së pari Gjemal Peku, Aslan Peku dhe baba jem Haki Peku. Ose e kanë thirë në Ulqin, e kanë thirë Hakush. Gjemali ka punuar, si që tha dhe e Bia edhe Aslani, kanë punuar transportin detar, shqiptar, kurse baba pak kohë, një 6 muaj sa më men, ka punuar në transport detar, mas e kanë kalu, kur u bë ndërmarrja shtetënore e peshkimit, ka kalu mekanik ose motorist, mas anë ka kalu kapiton, gati 30-40 vjet kapiton i anijeve. Dhe mbi 17 vjet, 18 vjet ka pas anijen më të madhe të peshkimit të quajtur Shqiponia. Baba ka qenë kapiten vapori në Durrës, edhe zotnonte detin, ishte kapiten, ishte njëri nderuar, njëri që e respektonin gjithë. Sa për atë bukurien, këtë një si kuriositet, bukurien ishte një nga anijet e mëdhaja që cilë punoshin këto Bilal, dhe vëdhe rose gjithë familje Bilali, dhe kur erdi Gjermania, e deshin që ta veshin në shërbim të forcëve Gjermane. Si të shë forcët e rezistensës, ndërhyn dhe e detyruan, dhe vëdhe e detyruan anijen të qënë dhe në Afrisin Turkinit, dishin atje dhe atje e mytër, përkosisht e mytër. Ka shku pasaj Gjajon ky Malushi i madhi në me përfaqësim të qeverisë shqiptare, edhe arritën që ta nxjerrin nga fundi i detit, edhe u vun në shërbim të flotës detare të Shqipërisë, domethënë në portin e Durrës. Në vitin 1957 dy etnograf, ndër njërin që Majmen Rok Zojzi, vjen në shtëpinë tonë kur gjyshi ishte ja 80 sa vjeç. Dhe i kërkon një intervjis lidur me lundërimi, me traditët e lundërimit detarë. Bile, thot vlaj, së më kam qeni vogël, ku erdhen fillim ato e panë atë mosh gjyshin, thanë se ka punë me këte se që do në thot këj. Kur filloj e të spjegoj dhe të flasi, ato së janë shkull gjithë ditën duke i marë shënimin. Ato bëtu një liber, traditët e lundërimit detarë të popullit shqiptarë, ku pjesa dërmuese e tërgimit janë fjalët e gjyshit. Gjithë ato gurë që bë porti Durrësit, gjithë që na kthi nga punë me lunda druni. Porti Durrësit, që rrethu sot e së ditë, kjo zonë di shumë mirë, kuptonë? Që të gjithë i kanë punë që na kët. Nuk ka pas vinxha, nuk ka pas ekskavator. Çdo gjë bëm me kash, çdo gjë bëm me mune dhe me djersën tyne. Por unë them për babën tim që më ka bërë shumë përshtypje, kam qenë shumë e vogël. Ka qenë edhe një, se temi ka dhanë atë përvojnë e ti si detar për disa gjenerata, që kanë punu me qoftë me kushrit, sepse zakonisht urqinakët më shumë meshën edhe nga fisi vetëm punu në anijet e tyre, por meshën edhe të tjerë nga jashtë, që nuk ishin të gjakot e tyre. Dhe këtu më themë unë, që i ka dhanë zenatin e mekanikut apo të drejtimit e anijevet, kanë qenë dy shumë të ndërruar në Durrës, Qani Velaj edhe Mehmet Kotorri. Ato ka qenë të dy jetim. I ka marrë babajim që për zvogli në anijet e veta, flasë me hu shumë kohë para shirimit, para 24-s, dhe me përvojën e babës tim, ato arritën të bëhet. Qani Velaj, kapiteni parë me vaporin vlora mas shirimit, që rrifte detet, oqeanet, dhe në kin, ishe përvojë që ishe dhe në babajim. Pa shkollë. E kjo mu më ndëran. Në më thamë pas një loj interesi. I ka dasht ato që kanë punu me te. Dhe, me Mehmet Kotorri, i cilu bëdë detu si anijeve të më vonë. Pra vetëm nga përvoj që i kështë mësu me babën tim, i cili i shëmash që i shpër zvogli. Surirët ka një suri ulqinake. Nuk e dinë këte. Ka të kërkush. Unë i di, o pse. Unë kam në gjithmonë me të vjetërë. Me që i shijet im su vjoqe të vjetërit, që flasin, që bajnë. Po pse? Po do që me mësu për i tyne, me që kishe lidhje me Ulqinin, vjen një barkë ulqinake, mytet për plaset ke gurët e kalasit, ojnë, para thurilojën. Mytet, mirë po këtu vishin, dimnoshin, gjithmonë barit, me dele,
Se vend brej deti nuk ka ftoft, më thonë ti, kur sa ne më të bora. Shofin, mytet barka, deli biri këti pronarit ulqinit, e që deti në brek. Jep të smerte, e di. Mirë po që bëjnë, e shofin e ta, shofin, e kapin e në zengë e zirëmi e nek, nek. Zehet, vjen veti, nga jesë si je ku shjesë, ne. Atje në ulqin që hap gjama, a një dritësiri kishe, a i së do të pasunia para djalit. I qojnë haber të nga e nga ulqin e nekne, i qojnë haber, kur mërë vesh e ki djali gjallë, sa së lumen që i hati nga qefë, që i do të pasunia para fëmis, para djalit kishe. Mirë për banë të zbanë të nekne, vjen me dy tërë barkaj. Edhe bën fest në ulqin, në të kohë s'ka pas, drita. Edhe bën një direk të madhe për gjithë qytetin e Durrësit. Kudo? Bën direkën për gjithë qytetin e Durrësit me kazana halvës ato kanë qenë atëherë, e njënën e tjetërën. Qëve batë që për shpirtin e djalit që shpetoj u jetë, i gjallë, durë si vute gjithmonë për ujë. Ka qenë qezmja vrimit në Shinovlash, qezmja stane, qezmja kishës. Me gjithë ujë me lënë shenjë për shpirtin e di, burime janë, 7 burime dhe i ka zandheja. Ka pi ujë në di, edhe. I banë 7 sërila, 7 tubo që të rjetë ujë. U shqitë shoqin me shqim në gëmarë ujë me dhe neqe, të shqitë ujën. Kudën? Ku po merë një ujë, ujë sërilesh, ujë sërilesh, ujë sërilesh. Sërile, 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 sa të kësa dite, i meti sërila. Plajë, a i ka qenë i Durrësit, nuk ka qenë plajë që që tje. Plajë u hapë kone Italisit, në kone Zogut, apë në Zogu hapi. Në nuk ishim hobe tjetër shmi, barkën, velin, kalan, jetin në ulqinit, krit, kështu, nënët krit edhe ne në kishte futin në në gjatë, dëshënin që nuk më të hekshe kur nga ulqinit. Dhe dekur, pra ishën 63 vjetë në detë, nuk është pak, kur shkon në detë, ke luft me detin, për jetes, ndoshta edhe me vdekin, sepse mund dhe vdesisht, sepse edhe klima ka qenë ndryshe për para. Kanë qenë fortuna, kanë qenë të tjera, anjes kanë qenë më në fillë më avullore, pastaj me përpara me vela, derisa e baba një ka pasur të gjitha me motor. Po të tashëgumët kanë thënë edhe pak më përpara, që dy i kisha nga baba vet nga Aslani. Pastaj 5 të tjerë diuni vet, pastaj në ngeli pagjose i sekretit të shtetit si gjithë të tjerëve. Dhe pastaj kaloi çik me vujtën se me thanë drejtë sepse edhe djalit ish donte më ardhan traditën e kapitenerisë ose detare, nuk arriti dot se u prishëm i Gustavin dhe u kthye nga studimet, që ishin në Split. U qyut e ratison, nuk u kthye, u qyut e ratison. E nga jo, i që kemi hegjur, po kalun ato të ashtin. Kemi parë zanjesin nga dhamë për kaje, është ja shumë e bukur, a unë i kujtoj shumë mirë ato njerës. Kanë bëllë dhe për neve, dhe më thënë që, mund të themi kemi migranti, o për mu ulqin e Durrës është një. Është një fatkejsi, dhe më thënë që ka bëhe Evropa me neve. Është pa falshme. E këto troje, unë jam, kur bisedojsh nga gjerë dhe për Kosovën me vlajnë tim, thonë të më mustu i motrë që kjo është Kosovarë, ose kjo është Shqiptarë, kjo është Shqiptarë. Pra e kishtë dhe atë ndjenjën ajtë, dhe me thanë, të vendit vetë për Shqipërinë, pa më ashtu se që është bërë me coptim në tokëve tjera tjera. Me gjithë të ulqinin unë në kam i nëse ditë jërëzakonshme. Dhe me thanë, sot zinë ju dëshumë, jo në thëmë pa, pa me nufare, dhe me thanë, a ka mundësi me shku apo jo, apo se ndoshta burri ka punë, nuk e marrë dot me vetë, apo një diçka tjetër. Unë jam e gashën në vend për herë, dhe si thash, kur hyja aty unë du t'i flasë gjithë vetë. Më duke si kur i kam gjithë kushërin. Kjo është gjë shumë e bukur. Ndoshta nuk e kanë tjerë, unë e kam, me sinqeritet. Që të them nga baba jim tash i tjetër, disa gjëra janë duke të tregova. Por shpesherët me sërmëndime e kanë bëhet punën e tyne për blerën anijeve. Kishëm në një shpi tjetër të Durrës, po mytë anija. S'kishëm e tjetër me punu,
U detyru me lan peng. Aty ku e lan peng ajo kërkëlegët për para, thonë të baba. U detyru me shi shpinë, shku me qira. Pra, ka qenë dollje, sakrifice madhe. Po gjithmonë arë rrinte me shpresë nëse djali do të vijë, do të bëhet inxhinier, do të thënë kapiten vapori, se do të talentë të arshë kimik të. Në fakt, e si të pasaj, situatët politike ndryshojnë edhe jetën e njerëzve. Apo ja? Me do në jam krenare për babi që kam pas. Shumë, jo pak, shumë. Unë kam bisedu me njështë në uqenë, kur kam shku për herë parë. Në të kujë një plak, shumë plak nuk di kush ishte, një kur i shkurtën. I thashë unë, a ke pas një ufë cafë kalamishin?